ka përfunduar në kohë rekord në rrugën e re Grigor Cilka, e cila lidh njësinë 2 me lagjen e Farkës. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj falenderoi banorët për durimin dhe bashkëpunimin. Dhe fakti që kemi pas mirëkuptime, fakti që gjithë njerëzit kanë qenë bashkëpunues, më bën ndjem krenar, kur them bashkëpunues në të dy anët e asaj shtyllës, dhe ka ana Farkës, edhe ka ana njësisë tonë, njësisë numër 2. Veliaj përmendi edhe lajmin e mirë për banorët, kur tha se qeveria ka miratuar vendimin që mundëson lehtësimin e procedurave për zonat rurale, kur bëhet fjalë për ndërtimin e një papafingoje, riparimin e një çatije apo veshjen e banesave. Dje qeveria ka lënë një ligj shumë të rëndësishëm, ligji i cili na mundëson që njësitë administrative t'i lehtësojnë procedurat, sidomos në zonat rurale. Pra punë tipike të fshatit e të katunit, që deri dje duhet shkonim ke bashkia e madhe, duhet bëni procedura dhe duhet merrni arkitekt, shkonte më shumë arkitekti se sa çatia. Kështu që më vjen mirë që ky nonsens me dashamirësinë e vullnetin e kryeministit dhe shumicës tonë në qeveri mori udh. Velia i ftoi qytetarët të bashkëpunojnë për punë të mira, duke përmendur disa projekte. Me apelin ndaj qytetarëve që të sinjalizojnë çdo problematik, kryebashkiaku ju rikujtoi atyre që të aplikojnë për të përfituar nga fondi i komunitetit, ku 50% të vlerës e paguan bashkia dhe 50% mblidhet nga kontributi i banorëve.